Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni si përzilës për të marrë njoftimet më të reja. Faleminderit! Nuk i duroni dot, kjo përzierje natyrale e largon dhimbjen e kokës për 20 minuta. Sa herë që nuk i duroni dot, dhimbjet e kokës apo simptomat e tensionit të lartë, mjafton të provoni këtë ilaç natyral që do të zgjidhë problemin tuaj në 20 minuta. Deri më tani, sigurisht keni konsumuar sot dietale, alkohol apo ushqimet e tjera që edhe mund të kenë shkaktuar dhimbje koke. Por ky ilaç natyral do t'ju bëjë shumë mirë. Fillimisht ju duhet të bëni një kompres me disa fasha apo pëlhur pambuku. Fashën e rregulloni deri në 8 shtresa. Pastaj, dy lugë të mëdha me kripë, i vendosni në ujë të ngrohtë. Më pas, lani faqet, ballin dhe veshët. Dhe më pas fashën e vendosni në ujë në përgatitur. Dhe me fashë filloni të fërkoni ballin, qafën dhe përrreth veshëve. Do të jetë shumë mirë nëse këtë trajtim e bëni shtrirë, sepse ju bën shumë mirë. Fashën mund ta mbani në ballë për 5 minuta. Sa po të filloni të pastroni pjesët e përmëndura. Me fashën dhe me ujnë me kripë, ju do të filloni të ndjeni më mirë. Por vazhdoni të qëndroni shtrirë edhe për 20 minuta. Më pas si që një fashën dhe pastroni fityrën. Presioni i lartë i gjakut shpesher mund të ndosë rezultat i marrjes së sasive të mëdha të kripës. Por kripa në fashë ka efekt të kundërt. Ajo ndihmon në gjendjen shëndetësore në përmjet lëkurës dhe stimulon eliminimin e lëngjëve të tepërta nga trupi. Për më tepër, edhe këmbët e ëndura mund të trajtojnë në mënyrë të ngjashme. Këto janë mënyrat për të ndalur dhimbjen e kokës në mënyrë natyrale. Shumica njerëzve të cilët kanë dhimbje koke, i mendojnë pilulat si mënyrën e parë për të shëruar dhimbjen, duke marrë paracetamol, aspirina e të tjerë, por ata nuk janë në dijeni të efekteve anësore të tyre. Është kuptueshme që askush nuk i do dhimbjet e kokës, por herën tjetër që do të keni dhimbje koke, provoni këto kura. Vloni pak ujë dhe shtoni pak majdanoz. Lëni ujin të vlojë pak dhe më pas shtoni pak majdanoz në ujë. Mbylleni gotën apo filxhanin dhe më pas lërni të qëndroj për disa minuta. Kur e shihni se ka lëshuar mjaftueshëm majdanozi, atëherë filtroni dhe më pas pini atë pa i hedhur ëmbëltues. Flini ose uluni të pushoni për disa minuta. Nëse jeni me fat, dhimbja e kokës do të kaloj shumë shpejt. Limoni. Limoni është një përbërës i fuqishëm dhe shumë efektiv për të trajtuar dhimbjen e kokës. Uji i nxehtë i përzier me limon zvogëlon intensitetin e dhimbjes së kokës. Ky ilaç i veçantë, i cili mund të bëhet lehtë në shtëpi, është i dobishëm, sidomos kur dhimbja e kokës shkaktohet nga gazi në stomak. Një tjetër alternativë që të aplikohen lëvorët e limonit mbi ballë për pak minuta për të kaluar më njëherë dhimbja. Xhenxhefili është gjithashtu një ilaç i mrekullueshëm për dhimbje koke. Nëse nuk keni dëshirë që ta përtypni një copë xhenxhefil, ashtu siç është, ndoshta me pak mjaltë do të ketë rezultatin e njëjtë. Tjetër çfarë mund të bëni është të shtoni pak xhenxhefil të coptuar në një gotë ujë të nxehtë dhe ta lini të vlojë për disa minuta. Më pas filtroni, shtoni pak mjalt dhe pieni atë. Një mënyrë e shishme për të shëruar dhimbjen e kokës. Ky është ilaçi natyral që ju pushon dhimbjen e kokës. Njerëzit të cilët vuan nga migrena e din se kjo është një dhimbje e tmerrshme dhe nuk është diçka që shërohet lehtë. Harroni dhimbjet dhe provoni këtë recetë të thjeshtë dhe do të shpëtoni nga dhimbjet e kokës në pak minuta. Shumë pak njerëz e dinë se ekziston një metodë që ndihmon paraprakisht. Kjo është një metodë i mjekësisë tradicionale dhe popullore.
Metoda e propozuar e trajtimit të migrenës është shumë e thjeshtë. Gjithçka që ju duhet është kripë dhe lëng limoni. Pra, çfarë ju duhet të bëni është të merrni një gotë me lëng të shtrydhur limoni dhe shtoni 2 lugë kripë. Pastaj, derdhni atë në një gotë të madhe dhe shtoni ujë. Pasi kjo është razuar mirë, vetëm pini të gjithë kupën në të njëjtën kohë. Shija është pak e përshtirë, por ky ilaç punon në çast si të ishte magji. Metodat natyrale si të largosh dhimbjen e kokës. Dhimbja e kokës është shumë shqetësuese për miliona njerëz në ditët e sotme. Por mjafton të pini ujë. Shpesh dhimbja e kokës ndodh për shkak të dehidratimit. Prandaj mundohuni të pini sa më shumë ujë gjatë ditës, si dhe të merreni me sporte ujore. Copa akulli. Vendosni një qese me copa akulli në ballë për të lehtësuar dhimbjen e kokës. Kjo për shkak se akulli përmirëson qarkullimin e gjakut në atë zonë dhe zbut dhimbjen e kokës. Asnjëherë mos e aplikoni akullin direkt në lëkurë, por gjithmonë të mbuluar me një qese ose pëlhur. Uji i nxehtë. Vendosni një broset me ujë të nxehtë në pjesën e pasme të qafës. Pasi ndihmon në relaksimin e muskujve dhe largon dhimbjen. Gjithashtu nëse keni dhimbje koke kronike, mund të vendosni këmbët në ujë të nxehtë, çdo darkë para gjumit, gjë që ndikon në uljen e dhimbjes së kokës. Limon. Limoni është shumë efikas në kurimin e dhimbjes së kokës. Pini ujë të vakët të përzierë me lëng limoni të shtrydhur. Në të mund të shtoni edhe kripë natyrale, Himalajesh, që ka shumë minerale, si edhe nëse ju pëlqen edhe pak lëng frutash të shtrydhur të freskët. Molla, si molla, ashtu edhe uthulla e mollës, ndihmojnë kundra dhimbjes së kokës, pasi kthejnë balancën normale, acid alkalin, në organizëm. Provoni të hani çdo mëngjes, një mollë të spërkatur me pak kripë natyrale, si për shembull kripë Himalajesh. Gjithashtu mund të pini ujë të vakët me disa lugë uthull molle, për të larguar sa më parë dhimbjen e kokës. Mund t'i shtoni ujt me uthull molle edhe pak lëng limoni dhe mjaltë. Gjethe menteje. Gjethja e mentes ka veti qetësuese dhe ndihmon kundër dhimbjes së kokës. Hidhni një lugë gjell menteje të grirë në një gotë me ujë të nxehtë dhe lërni përreth 10 minuta. Më pas pieni si çaj, gjithashtu me mente të bluar, mund të masazhoni muskujt rreth qafës për lehtësimin e dhimbjes së kokës. Lëng limoni dhe kripë për dhimbjen e kokës. Këto dhimbje, sipas njerëzve që vuan nga migrena, lën një gjendje amulljete të pashpresë. Kura magjike kundër dhimbjes të forta të kokës apo migrenës nuk ka, mirë po ka disa produkte natyrale që ofrojnë një shpëtim të menjëhershëm. Për këtë trajtim, ju duhet një gotë mbushur 3 çerek me ujë, lëngu i një limoni dhe një lugë çaj me kripë. Përzini së bashku dhe pijeni lëngun menjëherë. Për saktësi, duhet të dini që kripa që duhet të përdorni të jetë një cilësie të mirë. Rekomandohet kripë roz me emrin kripa e Himalajeve, por mund të përdoret edhe kripa e zakonshme. Çdo trajtim apo kur natyrale funksionon ndryshe tek njerëzit. Dhimbja e kokës si migrena prek 1 në 10 njerëz në botë dhe se cili për tyre rëfen simptoma të ndryshme. Kura me kripë dhe lëng limoni është e mirë për njerëzit që kanë edhe simptoma, si të përzira dhe të vila, mpirje, therje, marramëndje, ndjeshmëri ndaj dritës, zhumës dhe aromave, dhimbje që zgjat nga 2 deri në 72 orë, dhimbje pulsuese të kokës. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë çdo ditë, kliko subscribe, juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona, nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyer ato. Faleminderit që e pat videon ton. Shpërndani këtë video në profilin tuaj, në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj.
Faleminderit.